Ekipet e shpëtimit zbulojnë thesarin me miliona dolar në nërënoje e një godine në Turqi. Zjarëfikësi të cilët po kryin aktivitetet e kërkim shpëtimit në Gaziantep, Turqi, kanë gjetur 2 milion dolar në nërënoja. Ekipet e departamentit të zjarëfikësve në bashkin metropolitane të Gaziantep, duke kryer aktivitetet të kërkim shpëtimit në vendin e shembur, gjetën disa para pra një personi që nëzorën nga rënojatë që në momentin që nisën të nxirrin parat, skuadrat e regjistruan gjithçka me celularët e tyre edhe i futon tufa të parave në një valigje të zezë. Zjarfikësit e shëqyruar nga skuadrat e operacioneve speciale i ka ndorzuar në polici të gjitha parat e gjetura. Ndërsa shefi zjarfikësve Gjafer Jelmaz ka thënë sa ta janë shpesh në situatat të tila edhe para dorzohen të këpronarët e tyre.